Ka Giro Castra, te Parisi, Kumanova, e gjithka thirje. Po e përjetoj me një farë forme bashkimin kombëtar, kur e mendon ti? Bashkimi, fjala bashkim, është e mirë. Në është me desht bashkimin, është e dashnia, sa e dojmë. Se, po mendon që nuk e duam mjaftushëm? Po me pas desht, i shpikon bashk. Nuk ishim vetë kështë të ndarët për shara. Ashtë të vru. Ka pak fa historia, se nuk është besaj që... Nuk është për normal tash. Do të me këshirë, do të me këthi gishtin dhe të vetë vetja. Me kërigju vetë vetën. Mi t'i kalu disa... Se ne si popull kemi gjera shumë të mira pozitive, po kemi edhe disa gjera që nuk janë bashkë edhe për të përshëndet. Ndonjëherë ne kemi gjelozin për së te, për mizilin, nuk mund të adurojë në suksesin tanë, edhe pas të gjejmë arsye tjera. Këtë do të me te i kalune, edhe nuk do të ashfaqmi te i joni. Ne kam një libër të botum në vitin 1996 në janar. Dhe atje kam shkrujt, kështu, një shqiptar është gjelos o është një jahudi, thëmë. Për dalim nga jahudia, që gjelozin e shfaqë të i huj, të tjetërin e shqiptar të shfaqëmi të njëri tjetërit. Këtu është, nëse dim të te i kalojmë këtë gjelozin e sot, ne jo mu bashku, por këna me bashku edhe Evropën. Në kufit e Evropës së bashkuar me Shqipërinë e bashkuar. Okay, ti këtë drejt mos me komentu këtë rezultatin që në mora drejt për drejt, po në opinion të lirë, si duket kjo? BDI-a priva edhe këtu, edhe në sondazhe dhe tek unë. Do të janë 12, prej 20 telefonuze, 12 që ishin për BDI-n, 3 për Aliancën për Shqiptarët, 5 për Lidhën Shqiptare për ndryshim. Si duket skena politike e Shqiptare në Maqedoni? Ne, une jam kryetori diasporës Shqiptare për Maqedoni. Dhe e për cilëmi situatën politike në Maqedoni, nuk kemi të involvuar drejt për zdrejt. Gjithë një kem qenë opozitor. Realiteti dhe informatat që ju i mërni nga Maqedonia nuk janë ashto si që i shihni në ekranet televizije. Dhe që cili ka të drejten e ti me zxedhë dikendin me dalë me votu, mirë për Maqedonia ka probleme të hatashme mbrenda, për mbrenda, si në aspektin politik, në aspektin ekonomik, në aspektin social, kulturor, sportiv. Është fatkeqësi ta kesh një komunë që është e qytetit Shkupit me 50.000 banorë dhe nuk e ka një bibliotekë. Dhe nuk e di se çka votojnë shqiptarët atje në Maqedoni. Ne duhet vërtet ta kthejmë gishtin te vetvetja, të shohim ku kemi gabimet, të korrigjohemi, që të ecim për para, pavarësisht tifozërinë partijake. Unë personalisht i njoh gjithë, edhe informatat, gjë si duket ishte kryeministri shqiptar, apo? Po, kryeministri.